Shtyhet për herë të dytë pretenca për Klement Balilin, i cilësuar si Escobar i Ballkanit. Shkaku bë mungesa e avokatit mbrojtës Theodoris Ollaku, ndërsa mbrojtës i caktuar kryesisht nga gjukata Remzi Ponari, kërkoj një javë kohë për të njohur me dosin. Në këto kushte, gjyqtarja Flora Hajredina i vendosi që seanca e radhës të zhvillohet më 2 prill. Klement Balili u vedorzua në policinë janar të këtij viti. Ai akuzohet për trafik droge, pjesëmarrje në grup të strukturuar kriminal, fshehje pasurie dhe pastrim parash. Ndërkohë më herët, gjukata i pranoi Balilit kërkesën për gjykim të shkurtuar.